Në orën 6:20 minuta të mëngjesit të kësaj të hënë, besimtarët e Pogradecit falën namazin e Fitër Bajramit në xhamin e Bubeker. Në festën e Fitër Bajramit manifestohet përkushtimi, pastërtia shpirtërore dhe devotshmëria ndaj Zotit të Madhëruar. Kjo dhe ty, besimtari dhe besimtare do të mëngjesin për fitë e ti. Njëri dhe tyrat dhe obligimet të cilat që ju si gjësisi, Allah i Madhëruar dhe fëqikot e ka obliguar çdo shpirt të cilin e ka sjellë të botë me këtë detyrë. Dhe detyra kryesore e të gjithëve, dhe kjo ka qenë një detyrë më kryesore dhe përgjegjësi e madhe për të dërguar të Allah të ketë dërguar popujt e tyre me pastrimin e nefsit, me pastrimin e shpirtit. Festa e Fitër Bajramit erdhi që të ringjallë shpresat e besimtarve musliman e t'i forcojë ata me më shumë besnikëri e përkushtim ndaj rrugës së Zotit. Kjo fest erdhi që të begatojë shpirtra dhe mendjet e njerëzve, që të krijojë një atmosferë mirëkuptimi, mirësjellje, devocioni, një atmosferë bujarie e pajtimi, duke e bërë shoqërinë më të emancipuar me vepra dhe mendime. Kjo fest ka për qëllim kryesor devotshmërinë e njerëzit, pastrimin e tij shpirtëror dhe edukimin me vlera dhe aspirata të larta njerëzore. Besimtarët musliman të Pogradecit u falën këtë mëngjes për më shumë mirësi, shëndet e begati për veten, por dhe familjarët e tyre. Allahu Akbar, Allahu Akbar.